Përshëndetje, ndodhemi sot në Prishtinë për të zhvilluar një bisedë me zotin Enver Hoxhaj, kryeun në detyrë të Partisë Demokratike të Kosovës dhe ish-ministrin e jashtëm. Zoti Hoxhaj, faleminderit që pranuat të flisnit me neve. Me dhe qofshit, mirë se keni ardhur në zyrën time. Zoti Hoxhaj, ka qenë një vit të jetë aktiv, ka pasur shumë zhvillime në Kosovë. Si mund të konsiderohet 2020 për Kosovën? Mendoj se 2020 për Kosovën ka qenë prej viteve më të vështira, më të komplikuara dhe më të paqarta në kuptimin e asaj se gjatë një vitit zakonisht ka pritje konkrete, ka rezultate konkrete, qëllime dhe arritje të matshme. Dhe fillimisht kjo shumë situatën e pandemisë. Mandej kjo shumë një jo stabilitet qeveritar, ku u rrëzua qeveria Kurti dhe erdhi qeveria Hoti. Mandej kjo shumë dialogun Kosovë-Serbi dhe në fund ishte goditja më e madhe e mundshme që mund t'i ngjantër Kosovës, konfirmimi akt akuzave për zotin Thaçi dhe për zotin Veseli, për zotin Krasniqi edhe për zotin Selimi dhe për të tjerë nga gjykata speciale. Zoti Hoxhaj, të qëndrojmë pikërisht te zhvillimet më të fundit në lidhje me specialen dhe pastaj të kalojmë edhe tek aspektet e tjera. Dy nga figurat kryesorë që aktualisht ndodhen në paraburgim në Hag janë edhe nga figurat kyçe të Partisë Demokratike të Kosovës. Ish-presidenti Thaçi ka qenë kryetari i parë i kësaj partie për të theksuar pastaj edhe kryetarin aktual, zotin Veseli. Çfarë mendoni? Cila do t'jetë pozita le të themi e tyre, ose çfarë mund të ndodhë pas këtyre akt akuzave të ngritura ndaj tyre? Çfarë zhvillimesh mund të kemi? Së pari, për neve si Partia Demokratike e Kosovës, por unë mendoj për gjithë popullin e Kosovës, ushtria shërbimtare e Kosovës ka bërë një luftë të drejtë, ka bërë një luftë mbrojtëse dhe ka bërë një luftë për lirinë e vendit. Dhe për shkak të orientimit të drejtë të kësaj lufte dhe për shkak të faktit që Serbia ka bërë gjenocid në Kosovë, ne kishim edhe përkrajen e shteteve perëndimore. Do thotë ne presmi që zoti Thaçi dhe zoti Veseli dhe gjithë të tjerët do të kthehen fitimtarë dhe faqebardh, por ajo se çfarë ka ndodhur në këto 4 javë të fundit, me që janë mbush 4 javë prej konfirmimit të akt akuzave, mendojmë që është një goditje e madhe për lirinë tonë, për themelet të shtetit tonë, dhe natyrisht është goditje e madhe edhe për partinë cilën e ka drejtuar Nikosë të Thaçi dhe zoti Veseli. Por ajo që së paku në momentet e fundit kur u bë publike akt akuza dhe që më bëri përshtypje është se disa nga akt akuzat mbi të cilat le të themi është themeluar edhe gjykata speciale nuk janë të paraqitura në akt akuzën e fundit, si shtëpia e verdhë në Kukës edhe shumë detaje tjera të cilat le të themi mbi bazat e cilave u ngrit gjykata speciale. A mendoni se ka ardhur koha që të merret edhe një nisëm në lidhje me le të themi mbylljen e mandatit të gjykatës speciale ose të merr nisma tjera, sepse aktualisht le të themi kozjatja e saj kushtetuese ka marrë fund? Në pikpamjen tonë, ajo se çfarë është prezantuar nga raporti i Dick Martit, i cili ka qenë një pretendim dhe supozim më shumë i sponsorizuar nga Rusia dhe nga Serbia, dhe mos përmendja e pretendimet të tyre fare në një proces gjyqësor në Hag, realisht ngrit dilema të mëdha. Se në fund të ditës është rënë pyetjen se për çfarë u themelu gjykata, se në kohën kur është paraqit ky raport, vazhdimisht në mesin e partnerëve tanë ka pas pretendime që do t'ishte mirë të verifikohen këto pretendime të Dick Martit dhe një herë për gjithmonë të largohen këto rrejtë zeza mbi Kosovën që mos ta dëmtojnë imazhin e Kosovës, dhe kur sot nuk i sheh askund, realisht ngri dilemat të mëdha tek ne. Mandej unë kam pa raportin e Dick Martit si një lloj sulmi racist mbi Kosovën, se çfarë thuhet aty, do thotë ka qenë e papranueshme, ky ka qenë në qendrim im se kam qenë ministër i jashtëm në atë kohë. Por
ngjarjet rrodhen atë drejtim dhe aktualisht gjykata është në funksion. Dhe unë mendoj se Kosova përveç betejës legale që duhet ta bënë në gjykatë, që të mbroj shokët tanë, që ta mbroj luftën e drejtë të lirisë, që ta kuptojnë thelbë se ata nuk janë si individ në gjykatë, po karakteri i luftës tonë është po ashtu në gjykatë. Ne duhet bëjmë edhe betejë politike brenda, që të jemi sa më unik, por duhet të bëjmë edhe çdo gjë që është e mundur në raport me mbrojtjen e interesave shtetërore të Kosovës jashtë vendit. Ndërsa nuk jam për këto dilemat cilat i ngritni dhe cilat nuk janë piknisë serioze asnjë partie politike rreth mandatit të gjykatës. Me këtë gjë, në fjalimin e tij të fundit, zoti Thaçi kur dha edhe dorëheqjen, kërkoi unitet mes palëve politike në Kosovë, kërkoi që të gjithë njerëzit të bashkohen së bashku dhe të mbrojnë kauzën e drejtë, luftën e drejtë të UÇK-s për çlirimin e Kosovës. A mendoni se ajo këshilla e fundit, kërkesa e fundit e presidentit Thaçi aktualisht në politikën kosovare po aplikohet, po respektohet? Mendoj se deri më tash ka pas një solidaritet të mirëfill të gjitha partive politike, pa dallim, në raport me aktakuzat e ngritura nga gjykata speciale. Mendoj që her pas here ka pas edhe deklarata të cilat kanë qenë të jo duhura, të pamatura, të cilat më shumë i kanë shërby kultivimit të një përçarje sesa të një unitetit. Por në tërësi, Kosova ka treguar një sjellje të pjekur dhe në tërësi pjekuria sjelljes së Kosovës ka filluar me atë në çfarë kanë thënë dhe çfarë kanë bërë edhe zoti Veseli, edhe zoti Thaçi, edhe zoti Krasniqi, edhe zoti Selimi, po tash tutje shtrohet pyetja se si ta tejkalojmë këtë situatë në brendshme në cilën jemi si vend. Dhe unë mendoj që kjo është tema kryesore që e kemi. Po, në fakt dua të qëndroj pak edhe këtu. Aktualisht, fakti që presidenti dha dorëheqjen le dy rrugëzgjidhje për Kosovën për atë se kush do të jetë presidenti i ardhshëm i vendit. Me kushtetut ushtruesja e kësaj detyre, zonja Osmani mund të qëndrojë deri në 6 muaj. Dhe ka dy rrugë, ose do të ketë zgjedhje të parakoshme ose një president konsensual. Ku mendoni se qëndrojnë palët aktualisht, sepse kemi parë disa emra që lakohen vazhdimisht të paktën nëpër media si pasuesit e ardhshëm. Ku qëndron PDK-ja në këtë rast dhe si është situata aktualisht? PDK-ja ka një qëndrim të qartë që për temat të interesit dhe të konsenzusit nacional dhe për temat të interesit shtetëror, ne jemi të gatshëm që ta japim kontributin që vendi mos mbetet pa ndonjë pa president dhe të mbetet pozita e presidentit një vakum i ri në jetën tonë politike. Por kjo është temë e cila mbi gjitha ju takon partnerëve të koalicionit. Partnerët e koalicionit të cilët e udhëheqin qeverinë, Lidhja Demokratike e Kosovës, Aleanca Perandorine e Kosovës, Nisma dhe të tjerë, do të duhej ta kenë një qëndrim të plot, të qartë, dhe nëse kërkojnë votat e Partisë Demokratike të Kosovës që të zgjidhen një president, duhet ta marrin në konsiderat edhe ndonjë propozim që vjen nga ana jonë për atë se kush mund të jetë presidenti i vendit. Po nëse janë në gjendje që ta zgjidhin presidentin pa Partinë Demokratike të Kosovës me të tjerët, ne jemi në rregull. Do të thënë jeni të gatshëm se të marrin parasysh faktin që zoti Thaçi ka dalë pikërisht nga kjo parti, sido që të jetë. Jeni të gatshëm që ky president, ky emër i ri të vijë nga koalicioni mjaft që vendi të mos shkojë në zgjedhje të parakoshme. Në një situatë ku ata tregojnë sjellje serioze dhe ku ata tregojnë qëndrim unik, dhe ku dalim me një qëndrim të prerë që nuk ka ndonjë kandidat për president, po deri më tash po shihet që mes partnerëve të koalicionit ka dallime dhe në situata të tilla ne mendojmë se s'kem se çfarë t'i ndihmojmë kolegëve që janë në shumicë parlamentare. Por nëse kërkohet në interes të vendit
që Kosova ta ketë një president dhe me gjitha këto është pyetja se për çfarë presidenti ka nevojë vendi në vitin 2020, kur është godit nga gjykata speciale, kur qeveria sillet brenda vendit sikur se me qenë një protektorat i kohës së OKB-s, i kohës së UNMIK-ut, kur nuk ka asnjë arritje të brendshme. Dilema është çfarë presidenti i duhet Republikës së Kosovës. Nëse këtu kërkohet bashkëpunimi PTK-s, ne si parti parlamentare, e cila e sheh në opozitën si një funksion të shërbyrit më shumë Kosovës se sa vetës, mendojmë që mund të kontribuojmë. Po jo nuk e bëjmë një gjë të tillë pse kemi kushte, apo nuk e bëjmë një gjë të tillë pse kërkojnë partnerët të koalicionit në qeveri, po e bëjmë një gjë të tillë për shkak se duhet realisht të shërbejmë Kosovës. Do doja qëndroja pikërisht edhe tek fakti tek koalicioni qeveritar dhe sa e qëndrueshme është qeveria Hoti aktualisht. Javën e kaluar ishim dëshmitar të gjithë të një seance në gjykatën kushtetuese ku kërkohet, le të themi, të hiqet legjitimiteti i votës një nga deputetët i cili aktualisht gjendet në burgim. A mendoni se zoti Hoti, qeveria Hoti është e qëndrueshme dhe kërkesa e vetëvendosjes do të birë dhe nuk do të kemi, le të themi, një kërkesë tjetër për krijimin e një qeverie nga vetëvendosja? Nuk dua që ta paragjykoj se çfarë mund thotë gjykata kushtetuese në raport me qeverinë, dhe mendoj se qëndrimi jon do të jetë i njohur vetëm pasi ta shohim vendimin e gjykatës kushtetuese, por çfarë mund të them është që koalicioni vetëvendosje LDK, i cili fitoi zgjedhjet në tetorin e vitit 2019, realisht e ka lëviz Kosovën drejt një lloj çorsokaku, drejt një bllokade të brendshme dhe një bllokade të jashtme. Asnjëherë Kosova nuk ka qenë brenda më e përçarë, më e polarizuar, asnjëherë nuk ka pas një grumbullim të njerëzve të cilës vetës i thonë qeveri, se kur jetë qeveri në kupton një dignitet me krejt tjetër, edhe kjo qeveri dhe qeveria që shkojmë. Dhe për ne, shqetësimi kryesor është ku janë arritjet e Kosovës në 20 vjet fundit në liri dhe cilat janë arritjet të cilat i ka Kosova në vitin 2020. Kjo është shqetësimi kryesor dhe unë mendoj që përgjithësinë kryesore këtu e ka edhe vetëvendosja, po e ka edhe vetë lidhja demokratike e Kosovës. Çfarë vendimi sjell gjykata është çështja e gjykatës. Do doja që qëndroja edhe te një nga temat më të nxehta, le të themi, të kësaj periudhe të viteve të fundit. Pam që pas pothuajse 2 vitesh pati rikthim të dialogut Kosovë-Serbi, por që fatkeqësisht mori një nga goditjet më të rënda në momentin që vetë presidenti tha që nuk arriti të ishte pjesë e takimit të planifikuar në Washington. Çfarë pritet se mund të ndodhë në 2021 në dialog me Serbinë edhe si e vlerësoni ju dialogun gjatë këtij viti? Mendoj që dialogu është një proces i cili po vazhdon sot e kësaj dite, në takimet cilat i ka pas kryeministri Hoti dhe në takimet cilat i ka pas zoti Skënder Hyseni si koordinator, por dialogu nuk ka qëllime të matshme, nuk ka afate kohore dhe nuk po i shërben Republikës Kosovës, po ma shumë po i shërben Serbisë. Qëllimi i dialogut ka qenë që ta përmbyll shtetërtimin e Kosovës dhe asë çfarë po ndodh në dialog është që po i shërben Serbisë që ti mbyll kaptinat e integrimit saj në Bashkim Evropian. Dhe kjo është një shqetësim kryesor që na e kemi. Së dyti, mendoj që qeveria e Kosovës duhet të jetë serioze, me që pas zgjedhjeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ardhes në krye të SBA-ve të presidentit Biden, që është një mik i Kosovës, që ka qenë disa herë në Kosovë, të zotit Tony Blinken, sekretarit i ri të shtetit, të Jack Sullivan dhe të tjerëve, do duhej ta sheh sa mund të krijohet një momentum i ri mes Bashkimit Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës,
Kosovës dhe Serbisë që ne ta nënshkrujmë një marrëveshje për njohje të ndërsjellët. Vetëm në këtë kontekst ka një peshë se çfarë themi dhe mendojmë për dialogun. Po një dialog i cili po zhvillohet aktualisht në Bruksel për tema teknike, të cilat në fundit të dëmtojnë shumë në Kosovën, nuk është në favor të Kosovës. Po duhet një lloj mendimi i ri, një çështje më strategjike se si të përdoret situata e re në Amerikë dhe në Evropë për një lloj riseti, për një lloj rifillimi të dialogut si proces. Do doja të pyesja diçka. Në marrëveshjen e 4 shtatorit u soll si një nga arritjet më të mëdha, le të themi, për Kosovën, qoftë edhe për vetë faktin se ishte një marrëveshje në aspektin më shumë ekonomik se sa politik ose të njohjes reciproke. Si e vlerësoni ju atë marrëveshje? Sa ishte, le të themi, e barabartë Kosova në tavolinë bisedimesh me Vučić dhe me presidentin tani më në largim Donald Trump? Mendoj se marrëveshja e Washingtonit në thelb i ka shumë elemente të cilat janë në favor të Kosovës dhe cilat janë edhe në favor të perëndimit, se aty ka shumë paragrafa të cilat janë më shumë orientime geopolitike të Amerikës në raport me Ballkanin, ku mendohet dhe ndërmiren gjëra konkrete se si të ndalet ndikimi rus apo ndikimi kinez, gjëra cilat Serbia në kaluar nuk i ka pranuar, por për te i kësaj, mendoj se ajo se çka i ka mungu një marrëveshje të tillë, është ato se çka ka premtuar qeveria e Kosovës, që po shkon në Washington për njohje të ndërsjellët, dhe kjo nuk ka ndodhur. Ka pas po ashtu një paragraf në të cilin thuhet që mund të ketë përkushtim të palëve për njohje të ndërsjellët, për cilin insistim nuk e ka bërë askush nga ana e qeverisë së Kosovës. Dhe marrëveshja në tërësi është e mirë, jo dëmshme, por marrëveshjen e Washington duhet ta kenë vetëm një peshë historike, dhe pesha historike në marrëveshjen e Washington duhet të përmbyllet me njohje të ndërsjellët. Do thotë nuk e ka mri qëllimin për cilin qeveria e Kosovës pa deklaruar se ky është qëllimi për cilin po të drejt Washingtonit. A mendoni ju se në qoftë se ish presidenti Thaçi do të ishte pjesë e këtij delegacioni, gjërat do të ndryshonin dhe ky zhvillim ose ky takim do të mbahej në qershor ashtu siç ishte parashikuar dhe nuk do shtyhej për në shtator? Mendoj se veprimi i gjykatës speciale përmes asaj komunikatës për shtyp e ka penguar zotin Thaçi që do të drejt Washingtonit. Mendoj se marrëveshja në atë kohë do të përmbyllej dhe natyrisht nuk i ka shërby paqes dhe stabilitetit në rajon. Po se cili do të ishte rezultati i marrëveshjes, nuk dua ta supozoj se do të ishte pa drejt nëse them, nëse do të ishte zoti Thaçi, negocimi do të ishte më i mirë, po me që ka qenë zoti Hoti, negocimi ka qenë këtë tjetër. Shqetësimi jonë për qëndrimin e Kosovës dhe sjelljen e Kosovës në raport me marrëveshjen e Washingtonit është që ne kemi pyet disa herë kryeministrin Hoti në kuvend të Kosovës, unë kam pyet personalisht, na thuaj cilat janë propozimet e tua, i pari, i dyti, i treti. Na thuaj çka ke hek nga teksti. Na thuaj cilën mënyrë ke ndryshuar tekstin. Do mendoj që ajo marrëveshje është më shumë produkti amerikanëve se sa produkti i Kosovës apo i Serbisë. Çfarë do të mund të kërkoj Kosova me 10 dhjetor në Bruksel? Çfarë mund të insistoj tani më? Mendoj se është koha e fundit që qeveria e Kosovës ta kupton që dialogu duhet të jetë në një format të ri, dhe formati i ri i dialogut është që ai mos mbetet proces, po të jetë një ngjarje, një takim, një javë, 2 javë, i cili duhet të organizohet prej partnerëve tonë amerikanë dhe evropian, i cili duhet merr pjesë Kosova dhe Serbia, dhe nëse krijohet një momentum i ri ku duhet të bisedohet për njohje të ndërsjellët, aty do të jetë edhe kontributi i Partisë Demokratike të Kosovës. Po kjo se çka ndodh në Bruksel me tema teknike, mendoj që është e dëmshme për Kosovën, me që ne nuk kemi në dialog vetëm me Serbinë këto
10 vitet e fundit, në mars e viti 2021 bëhen 10 vite, kur ka fillu kjo dialogu në Bruxelles, në udhëheqjet e Bashkimit Evropian, por ne jemi në proces të normalizimit të raporteve Kosovë-Serbi në 20 vitet e fundit, prej konferencës së Rambujës e deri më sot. Prandaj edhe duhet të ketë afate dhe qëllime të matshme. Asgjë nuk mund të ndodhë në Bruxelles me 10 dhjetore, e cila është në favor të Kosovës. Zoti Hoxha, duhet qëndroj edhe tek një nga, le të themi, siç e dini, 2020 ka goditur një pandemi e madhe, ka goditur gjithë globin, edhe Kosova edhe Shqipëria fatkeqësisht janë pjesë e saj. Dua të di cila ka qenë efekti i kësaj pandemie në Kosovë dhe qeveria kosovare. A i mori masat e duhura për të ndihmuar njerëzit, sepse ajo jo vetëm i preku shëndetin e tyre, por ka prekur edhe ekonomit dukshëm. Mendoj se edhe qeveria Hoti, edhe qeveria Kurti, të dy qeverit kanë dështu që ta menaxhojnë pandemin për hapjen e virusit. Dhe mbi të gjitha, nuk di se si ju e keni debatin në Shqipëri, por në vendet perëndimore ka pas një qartësi të plot se si janë marrë vendimet në raport me pandemin, në raport me parandalimin e përhapjes së virusit, në raport me mbylljen e biznesit, të ekonomive, të shkollave, se si janë marrë vendimet, kush i ka marrë vendimet, cilat kanë qenë rekomandimet, ka pas një debat të madh këtu në Evropë. Do të thotë çfarë do duhet të ndodhë sot, pse do duhet ndodhë kjo, me që ka të bëjë me që e cila i ka efekt mbi të gjithë në Kosovë. Këtu do të thotë nuk ka pas një qartësi rreth vendimarrjes. Së dyti, qeveria nuk ka arrit as të menaxhojë pasojat e pandemisë. Dhe rastin konkret e patëm në këta 7 muajt e fundit, ku qeveria nuk arriti që ta miratoi një pako të rimekëmbjes ekonomike, e cila në fund të ditës ishte një pako sociale, dhe vetëm pas insistimit të Partisë Demokratike të Kosovës, kjo pako u përmisuar, mori elementet e reja, dhe javën e kalune, ne çka rrallë bëjnë opozitat në vendet demokratike, ja dhanë votat kësaj pako në Kuvend të Kosovës, me qëllim që ta shpëtojmë ekonominë dhe ta ndihmojmë qytetarin. Por natyrisht nëse kish pas vullnet prej tyre, ka mund të kryhet edhe më herët. Po, pikërisht e kjo do doja qëndroja. E kam ndjekur personalisht edhe konferencën tuaj dhe deklaratën tuaj pas miratimit të planit të rimëkëmbjes në parlament, dhe ju thatë diçka që rrallë herë mund të mos kap vëmendjen e dikujt. Ne u bëm palë me popullin dhe votuam këtë plan rimëkëmbje për të rikthyer ose për të rigjallëruar ekonominë e Kosovës. Por a keni statistika të sakta se si është aktualisht gjendja e biznesit në Kosovë pas kësaj, le të themi, kësaj periudhe të vështirë dhe personave të cilët janë të papunë aktualisht për shkak të pandemisë? Ne mendojmë se pakoja e cila e miratuam, kur është fjala tek të papunët, mund të ndihmojë dikun rreth 30 deri 40.000 njerëz, të cilët ishin në marrëdhënie pune në sektorin privat dhe të cilët u larguan nga puna për shkak se firmat nuk kishin më fitimet të duhura që t'i financojnë pagat e tyre. Kjo është e para. E dyta, mendojmë se përmes një fondit të investimeve i cili do të jepet në formë të granteve, mund të mbështeten rreth 50 deri 60.000 biznese në Kosovë, të cilat nëse nuk do ta kishim mbështetjen prej anës tonë, do të mund të falimentonin komplet. Së treti, ka pas dhe ka pashtu një interesim shumë të madh të qytetarëve për ta tërheqë dikun 10% të fondit të tyre pensionar nga trusti që themi ne në Kosovë. Dhe këto para të cilët qytetarët do t'i tërheqin, do duhet t'i kompenzon qeveria e Kosovës, dhe në total mund të jetë një buxhet prej 500 deri në 600 milion, i cili mund të lëshohet në qarkullim nga dhjetori
deri në janar shkurt mars e vitit arshëm, dhe i cili do të mundësonte që të rritet edhe konzumi, dhe i cili do të kishte një efekt kaj tjetër në ekonominë e Kosovës, dhe këtu ne presme që do të tjenë efektet e para. Zote Hoxhaj, jemi pothuajse në përfundim të intervistës, po do doja të pyesja dhe diçka për marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Kosovës. Së fundmi kam pasur në nënshkrimin e disa marrëveshjeve midis kryeministrit Hoti dhe kryeministrit Rama. Si mendoni, a janë, le të themi, marrëdhëniet Kosovë-Shqipëri aty ku duhet të jenë, apo ka akoma nevojë për përmirësim? Mendoj se Shqipëria dhe Kosova kanë bërë punë të mirëfillt nga janari vitit 2014 përmes mbledhjeve të përbashkëta të qeverive, që vërtet t'i adresojnë disa prej temave të karakterit bilateral në mes të dy shteteve. Dhe mendoj që shumë gjëra kanë mund të zgjidhen në këto pothuajse 6 vite të fundit. Por ajo se çka ka tregu pandemia është kjo. Ka pas një pritje të madhe në planin global, që bota ka institucione ndërkombëtare, që institucione multilaterale mund të ballafaqohen me sfida dhe me probleme serioze, dhe pandemia tregoi që realisht fenomeni është global, po përgjegjja është kombëtare. Se çdo shtet është munduar që t'i zgjidhë problemet e tij brenda sovranitetit shtetëror. Do thotë e rikthejat sovranitetin shtetëror në funksion të cilin nuk e kem pa deri më tash. Dhe unë mendoj që pandemia ka treguar që Kosova dhe Shqipëria nuk do ta kenë vetëm një lloj solidariteti, një lloj bashkëpunimi në emër të marrëveshjeve, po do ta rimendojnë se si disa prej temave të cilat janë të karakterit bilateral të zgjidhen, dhe se si realisht të bashkëpunojnë drejt një tallme e cila nuk është doherë e sigurt. Një urim për gjithë shqiptarët për vitin 2021, duke qenë se jemi shumë afër festave të fundvitit, një viti të ri cili na presin sfida të reja. Çfarë do doni, çfarë mesazhe keni? Të gjithë shqiptarëve kudo që janë në Kosovë, në Shqipëri, në Maqedoninë të Veriut, në Maltezi apo në Lugin të Preshevës dhe në diasporë në të gjitha kontinentet, ju dëshiroj sukses dhe mbi gjitha shëndet, dhe i ftoj që mos ta humbin atë që kanë pas çdo herë shqiptarët, vullnetin. Vullnetin për jetë, vullnetin për punë dhe mbi gjitha vullnetin për ta çu përpara kombit shqiptar. Shumë faleminderit zote Hoxhaj për këtë bisedë shumë të këndshme. Ndërqofsh.